Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vuani nga tensioni i lartë, ja si ta trajtoni në kushtë e shtëpje, dy ushimet që e ulin me njerë. Tensioni lartë i gjakut është një problem shumë i përapur shëndecorë. Nëse nuk trajtohet si duhet hipertensioni mund të kthehet në një problem mjaft shqetësues, madje shumë të dëmshëm duke shkaktuar diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me aftësinë e trurit, madje ma dhe më e rënda, dështim të veshkave. Shumica e njerëzve që vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut përdorin medikamente, të cilat shoqërohen me efekte anësore përfshir pa gjumsin marramendjen ose kontraktimet të muskujve por ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime ose produkte që i gjeni lehtë në shtëpi, si që janë hudhra limoni ose uthulla e mudhës. Këto përbërës janë vërtet të thjesht dhe ju duhet uj një limon. Shtryll një lëngu në një limoni në një gotë me uj dhe pini shdo mëngjes gjes për para se të konsumoni ushqime. Limoni ka aftësi të ruaj fleksibilitetin e funksionit tenve të gjakut vetu të ullë kështu edhe tensionin e lartë. Udhra përmban substancat e sulfuri që kanë aftësine të ullin tensionin e gjakut dhe të largojnë në toksinat dhe kolesterolin nga organizmi. Këto substanca stimulojnë në prodhimin e oksidin i dhe regulojnë tensionin e gjakut dhe zjerimin e enve të ti. Jo mund të i këto si një më të thjeshtë këndër problemeve tuaja të trupit, gjithashtu edhe për të reduktuar rritjen e tensionit tuaj. Tensioni lartë i gjakut është një nga problemet më të mdhaja në ditët e sotme dhe nëse nuk trajtohet, a i mund t'ju kushtoj fare shtrejnë. Shpesh a i quet si vrasës jeshtur dhe kjo për shumë arsye. Zakonisht vjen pas simptoma dhe rrit reziku e problemeve në zemër, por qërë mund të bëni nëse presjoni ju a i gjakut është më shumë se 130 me 80. Rris në aktivitetin fizik dhe ushtrojuni më shumë. Ecja për 20 minuta rrë 3 erë një javë. Përpiquni të humbis një pesh nëse jeni mbi pesh. Studime të shumë kanë të reguar se dita ushqimore dhe humbja e peshës redukton në ndjeshëm tensionin e lartë duke stabilizuar. Ndërpris një sheqerna dhe karboidratet. Duke reduktuar konsumin e tyre, bini një kosisht nga pesha dhe stabilizoni presionin e lartë të gjakut. Konsumoni më pak ushqime të procesuara. Edhe ato që pretendojnë nëse nuk kanë një ndyrë janë të larta me përmbajt e kripe dhe sheqeri për të kompresuar mungesën e tyre. Konsumoni vetëm gjyra që i pregatis një vetë në qast. Hiq një dorë nga duhani. Mund jetë vështirë, por në fund të ditës do javlej. Për pëti që një të mosu stresoni. është e rëndësishme të bëni edhe reduktim të stresit. Të pa bëni të pamundurin që ta ullë një atë. Por ka disa gjyra dhe që mund të arinë në mënyrë fare të mirë, Dëgjoni gjoni muzik, le një liber, bëni shëtitje dë gjata, ndërko mosaroni të merë frymë shumë thellë. Konsumoni pak çokoladë të zezë. Është vërtetuar se çokolada e zezë mund të ulë tensionin e lartë në zemër. Sigurohuni të bëni një gjumë më të qetë dhe më të plot. Nëse s'flini mirë, me siguri kjo do të ndikojë në presionin tuaj të gjakut. Është shumë e rëndësishme të ndiqni oraret të caktuara të gjumit dhe të shohuni me dritën gjatë ditës. Hani hudhra ose merrni suplemente të tjera të saj. Udhra e freskët ose ekstrakte dhe saj përdojë rëngjërësisht për tullur tensioni në zemër, përvec se janë antioksidant fantastik. Merë një mjekime nëse është nevojshme. Nëse tensioni ju a i lartë i gjakut nuk e ullet as pas ndryshimeve dhe stilit të jetesës, duhet pa tjetër të drejtojni të këmjeku. Mund tjetë do të domës doshme të mbani atë në në kontrol edhe për mes barnave që a i ju ka caktuar por të regohoni shumë të kujdeshme mënyrën e përdorimit të tyre në mënyrë që të mos shkryon varësi, pas i varësia ndaj barnave është shumë e erën në disa aspektet të shëndetit tuaj. Ekspertët ka në përpiluar disa gëshilla praktike, se si të mbani dhe të tulli tensionin e gjakot, sidomos në momendet tuaj më të vështira. Minimizoni qëndrimi në ambjente të cilat janë të papërstachme për shëndetin tuaj. Shmak një lodhje dhe ngritjene peshave të rë Vishuni në mënyrë të një trajq me mestinë, bani gjithmonë edhe veshjet veshje të duur asipastinës ku jeni, shmang një alkolin dhe kafeinën të cilat stresojnë në nxekhtësin e brëndshme dë trupit. Kujdesu një që të hani sëndecën dhe kufizoni konsumimin e kripës. Sigurojnë ushimet të cilat janë efikase në ulljen e tensionit të gjaku dhe ndihmojnë në përmirësimin e gjëndjesuaj sëndecore është e rëndësishme që të gjatë kësaj kohë që vuani nga këto probleme, në dietën tuaj ushqimore të mos mungojnë lule radhiqe. Lule radhiqe janë zit eliminimin e kripës nga organizmi nëpërmjet urinës. Lule radhiqe është e pasur me magnez dhe zgjeron enët e vogla të gjakut për mëson qarkullimin e tij, largon trysnin nga zemra. Brokoli është një burim i pasur i kaliumit, fibrës, magnezit, vitaminës C dhe kalciumit, që si pas të në ulljen e tensionit të gjakut. Një gjusë në filxan me brokoli në ditë përmban doza ditore të rekomanduara të vitaminës C. Kjo vitaminë është antioksidan dhe promovon tensioni normal të gjakut. Peshku Peshqit janë të pasur me omega 3 plot me vlera të shëndech kardiovaskulare. Ato ullin reziku në tensionit të gjakut dhe ataku në zemër. Peshqit më të mirë janë salmoni e gërë trofta skumbria toni merluci dhe harenga. Studiuesit rekomandojnë dy racione me peshk në javë. Spinaci Spinaci është një burim i pasur i kalciumi dhe i magnezit, gjë që mban tensionin e gjakut në nivele të qëndrueshme, por eliminon kripin e tepërt, që është përgjegjëse për tensionin e lartë. Çokolada e zezë. Revista amerikane mjekësore thotë se nëse konsumoni 14 gram çokoladë 80% kakao, mund të ulni tensionin e gjakut. Çokolada e zezë është e pasur me flavonoide që zgjerojnë enët e gjakut në mënyrë natyrale. Një tjetër përbërës që do ju ndihmoj kundër këti problemi është edhe panxari i kuq. Panxari është i pasur me substancat të nitratit që i bëjnë shumë më mirë zemrës. Studi thonë se nitratit e panxari ka të njëti një efekt se tabletat farmaceutike të cilat ullin dhe regulojnë të tensionin e gjakut. Drithrat e plota Një pjatë me drithrat të plota në ditë, si që janë tërshëra bulguri, thekra, krundet e grurit, ullin rezikun e tensionit të lartë të gjakut. Studiuesit e Universitetit Harvardit thonë se konsumimi i drithrave në 12 javë nxit edhe përgjysmimin e sasive të medikamenteve kundër hipertensionit. Konsumoni një filxhan me drithra në ditë ose të paktën një herë në 2 ditë. Gjithashtu, boronica dhe frutat e pyllit janë ndër elementet vitale më të mirë kundër këtyre problemeve një racion me boronica në ja avullë reziku në rritje së tensionit të gjakut. Boronica lullë e një drat kanë pak kalori dhe janë të pasur më antioksidant dhe me fiber. Të treja ullë tensionin e gjakut dhe japin një dozë të shëndechme të vitaminës C dhe të kaliumit të cila ndihmoj në reduktimin e problemeve tuaja. Shumica e njerëzve që përballen me shtypjen e lartë të gjakut, si pasojë e stresit dhe shumë faktorëve si të tjerë, si çanë edhe teprica e kripës, konsumi i mungesa e gjumit, pirja e duanit, peshë e tepër trupore, mund të kene problemet të rënda me tensionin e tyren. Nëse dëshironi të shmangni, përdorimin e ilacheve mund të mështeteni në një teknike natyrore nga mjekësia kineze, të cilat i rekomandon doktor Lu Han Sen, i cile i ka arritur të trajtoj këtë problem. Në fillim duhet të bëni një masaj të thjesht në linjat të cilat të kalojnë pas e laprës të veshit në drejtim të klavikulës me masaj shumë të but nga maja dhe në fundë e përsëris një këtë vjetër nga gjdo anë. Me sigur i pyes një se si i keni gjetur këtë pikë, është shumë lehtë, gjendet e lapra e veshit gjusëm centimetra pas veshit në drejtim të hundës. është e nevojshme që këtë pjesë të bëni një rreth rrëth një minut nga të dyja anë. Pas kësaj e shtyp një fuqishëm dhe i sa jo t'ju fjithoj t'ju dhe. Kur të përfundoni këtë trajtim dë thjesht, do të vëreni se shtypja ju e gjaku do t'u ullet në si pas mjekësis kineze, gjëa e rëndësishme është qërkullimi drejt i gjakut. Nga nga tjetër nëse eksiston në përmjet qërkullimi të gjakut së mundit të ndryshme, mund të zhvillohen në cilin do moment të mundshëm. Në këtë mënyrë, është e rëndësishme që të bëni masaj kësaj pike, në mënyrë që problemet të caktuara në shëndecore mund të neutralizohen brenda një kohë të shkurtër, dhe kështu mund të arini të ambanja të nën kontrol pa shumë probleme. Tregoni të kujdeshëm në shdoj informacion që trupi juaj është duke shfaqur, pasi kështu u shenjat në kapjen e tyre më të parë, dhe të bëni më të lehtë të trajtimin e problemeve të uaja shëndecore imunitare. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj, të mosë zëvëndësoj në këshilan nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit shëndecorë dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqë të tu.